teksa e ma lambresa më puthi më shtypi si kikiri ke kthesa mami, papi, s'ma dele sapi kote mbani gocën të grepi do bi krapi se se mban dhe veten kur vrapin mori si qerish që them në përka kokën zori në zehta e keshja me helme pa besa e krisur e lishme të gërvish për brënda para më shumë do të jesh me të qëndro numero uno qa tregohet vetëm për të flitet është virusi poshtë të lale nuk të shqitet po të jetë klesta vërtet ja vleka u do psu kuleta na janë grisu gjepa ti kena ngjit me nastro për të doruan dhe mekën dhe gjati Fidel Castro unë ta themë për qene nuk e dinë ja vren është e vërteta gënje unë dua filloj e gjitha si loje nuk e di si të shkoj ja me ato mbaroj ti do mos ma thuj më e du tani jam për si uj kur që ja bëj e dua vetëm një her tu të kem në një shtrap edhe flakën t'in zjer tani nuk kesh pëtim nga këtetrat e kësa loje kërkove loj të rënd virusin sa e more të thashe i kam par viktimat një nga një më vjen ke ish shoguim tani radhën e këti krejte unë pa veten e rifitova i mblodha ato forca thash se shpëtova i fshiesha në përkës që mos ta shia pos mundet të rria patët të shkria doja ta shioja veten torturoja mbaroja pasaj se më tërbën të loja më të shmënte më të rëmte trurin brap shmaktente klesta me gusta es tu maç kaliente unë ta themë për qene nuk e dinë ja vren është e vërteta gënje unë dua filloj e qita si loje nuk e di si të shkoj ja me ato mbaroj ti do mos ma thuj më e du tani jam për si uj kur që ja bëj e dua vetëm një her tu të kem në një shtrap edhe flakën t'in zjer ti do This way, yeah. This way. With your hands also in the in the lens. Yes, yes. Because it's yes. a wide lens. It's effective when you. Yes, yes. Like Buster Rhymes, you know. Yes, yes. I know. Oh. I think it. This. Go this light. Yeah. And this way. Okay. The ball. Like here, the ball.